Zeynepi duket si një vajzë re. A e dini se sa vjeç është ajo? Aktoria turke Kansudere, e njohur tek ne si Zeynep, ka lindur në Ankara të Turqisë. Ajo është një aktore turke serialeve, modele. Pas diplomimit në Departamentin e Arkeologjisë në Universitetin e Stambollit, Kansudere ka debutuar në televizion dhe filma. Në fillim të vitit 2004, në periudhën 2006-2008, ajo kishte një rol udhëheqës si Sila, në serin Sila me Mehmet Akif Alakurt. Ajo gjithashtu luajti si Defne me Kenan Imerzalioglu. Në vitin 2009, ajo ka luajtur në komedia Zez Asi Ask. Në vitin 2011, ajo luajti protagoniste kryesore Esha në serin televizive Ezel. Tani ajo është e njohur për rolin e Zeynepit në serialin e famshëm Ane. Zeynep ka lindur në vitin 1980 dhe tani ajo është 38 vjeçare. Megjithatë, pamja e saj nuk e pasqyron këtë moshë. Zeynep ka qenë martuar për 7 vjet me Sem Yılmaz, i cili gjithashtu është aktor dhe komedian turk. Lidhjes së tyre i kanë dhënë fund në vitin 2009. Tërsa tani në media turke përflitet për një lidhje të mundshme me aktorin Engin Akyurek. Përveç aktrimit, Kansu në vitin 2000 është zgjedhur dhe Miss Turqia.